FMN-s Christine Lagarde tha në Washington se përmirësimet ekonomike në Shtetet e Bashkuara e kanë ulur kërcënimin e një krize globale, por rreziqet ende mbeten. Ministrat e jashtëm të grupit të tetëshës zhvilluan një ditë të dy takimesh në Washington për diskutime mbi Sirin, Iranin dhe Korenë e Veriut. Personi akuzuar për vrasjen e një të riu afrikano-amerikan paraqitet për herë të parë në një sallë gjyqi në Florida, për çështjen që ka nxitur një debat kombëtar rreth tensioneve raciale. Ania e hapësirës Discovery do të largohet së shpejti nga qendra e hapësirës Kennedy për të dërguar në muze. Discovery kaloi 365 ditë në hapësirë dhe realizoi 36 misione orbitale. Telenovelat që dikur ishin pjesë e rëndësishme e programeve televizive amerikane po përballen me vështirësi financiare. Sot kanë mbetur vetëm 4 prej tyre.